Shikues nderuar, mirë se vini në Summer Click. Sot do t'jemi me deputetin Fadil Zendeli, njëkohësisht edhe antari i kryesisë qendrore të lëvizjes Besa. Zoti Zendeli, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën, kënaqësi të jem në emisionin tuaj. Zoti Zendeli, keni mbetur deputeti i vetëm i Besës në kuvent. Nuk e keni më në kuadër partisë tuaj kolegun Basri Bajrami, i cili tash është më afër me Arianit Hoxhën, as Kastriot Rexhepin që më herët u largua dhe tash është më afër me Izet Mexhitin. Si ndodhi që të mos e mbani të unifikuar partinë? Po kjo është e një nga ato dobësit ose tmetat e skenës politike shqiptare, kur subjektet politike veprojnë, do me thënë, në skenën politike, garojnë në zgjedhjet të ndryshme, qofshin parlamentare dhe lokale, dhe rrugës do njëre deputetët ose funksionarët të ndryshme subjektit me një fjalë avullohen ose largohen nga subjektit. Edhe kjo është e një smundje që nuk është puna se e godet televizion Besa, godet gati si gjithë subjektet politike, e godet edhe qëndrueshme dhe konsistencën e partive politike që fuqishëm atë që e përfaqësojnë dhe atë që e paraqesin para opinionit publik, edhe t'i qëndrojnë deri në fund. Në këto lëvizje, çdo herë e dobësojnë subjektin. Nuk është problemi e dobësimit, sa është dobësimi konsistencës të partive politike që të qëndrojnë, domethënë, pozicioneve të veta politike. Po fatkeqësisht ndodhen, në kohë të fundit bile ka ndodhur pak edhe më shumë që të ketë lëvizje të ndryshme të deputetëve skenën politikë, është edhe njerë edhe jemi shëndru si në La Liga ose në futbolin profesion, kur futbolistët ndoshta në qastin e funit, dhe më thënë, dhe tafateve të kalimtare, ato levizin nga një subjekt të subjekti tjetë. Oshë jo serioze, oshë një smundje që ndoshta gjithë si shqiptarë këtu në Maqioni, si parti politike në Maqioni, duhet t'i gjejmë një shërim. Partitë politike maqedonase e kishin këtë smundje më herët, disi e kanë kalu, këtë e kanë te kalu, edhe duhet edhe ne disi ta te kalujmë me menquri, ta te kalujmë, dhe më thonë, me një vizion tjartë, por edhe me kuadro të cilët me dhëtet. Si te kalujet kur gjithë duan t'jenë kryetar një partije, dhe me thënë janë bërë nën parti shqiptare? Po më mendoj se këtë pun do t'a zgjidhe zgjedhja, ose zgjedhe tashme parlamentare, kur subjektet politike të dëgarojnë, do të rëgjën rezultate, edhe gjitha të që nuk kanë rezultate, djetë se ku e kanë vendin. Thonë, çdo insistim për mbijetes edhe për qëndru në mënyrë falso në skenën politike, është të të mëtjeshtë për t'i shërbi diku tjetër, dhe jo t'i shërbish agendës tane, programit tonë politikë dhe asaj që synon. Oshë drejtë, me siguri, oshë drejtë e çdo kujtë që mendonë se duhet kryone subjekt politikë, se duhet t'artikulohet në skenën politike, kryone subjekt, po ajë duhet ta mendone se qëfar peshe dhe qëfar adi që shumë të qenë në skenën politike, në zgjedhjet të cilët duhet të mbanë, kur do që të mbanë, duhet të mbanë, edhe ajo është ajo që na verifikon gjithve neve për atë qasë, për atë moment, se sa ne vlemë edhe duhet rrugtimin tonë politikë të vazhdojmë ose ja. Kush, si pas jush, cilat parti nuk do të mbjetoni në zgjedhjet e ardhshme? Po nuk jam une, së jam une petashti përcaktuaj se kjo dhe hece para, kjo nuk dhe hece para, mirë po realisht zgjedhje që në ata që do të përcaktojnë, gara zgjedhore do të përcaktojnë se kush do t'i fiton, dhe me thënë zgjedhje të arshme, se kush do kjetë sukses në garen elektorale, dhe pasi ajo është kriteriumi që duhet çdo parti të ndjeke, çdo politikan duhet të ndjeke, edhe unë besoj se edhe protagonistët e subjekteve të reja politike duhet të ndjekin atë logikë, nëse e kanë logikën e shëndosh, nëse e kanë qëllimin e sinqertë skenën politike, atëherë zgjedhjet dhe duhet të përcaktojnë këtë situatë. Se kemi numër tepër të subjekteve politike, nuk kërkohet në një menquri shumë e madhe të konstatë, por në fund funit prapo është garë, në fund funit prapo është e drejtë çdo njërit që të veprone, edhe në fund, mrenda kësaj gare, mrenda kësaj debati politik, do filtrone dhe do mbetën në skenën politike ato që realisht kanë konsistencë, kanë qëndrueshmëri, në sens nëse bëjmë një retrospektiv aktiviteteve politike, edhe të partive politike, për edhe të individve në partit politike, do shohim se gjithmonë kanë qëndru
parti politike dhe subjekte ose edhe individ cilët kanë konsistencë në skenën politike. Si e keni parë ju largimin e Arianit Hoxhës dhe hapjen e partisë së re? Si e keni pritë? Po faktu me keqardhje e ndjej për shkak se gjithë jemi shok, jemi miq, që kemi vepru me vite tëra brenda një subjekti politik, kemi ndajt ai që është i mirë dhe i keqë si çdo familje tjetër, kemi pas debat, kur edhe jemi kritiku, pa edhe jemi komplimentu njëri me tjetrin, e nënkuptohet kjo nuk është problem që ta vazhdojmë debatin më të qesë, në sens është punë normale në subjekte politike të kjetë diçka tjetë, por dalja nga subjekti, dalja nga familja, ajo është më diçka tjetër. Po prap vim të ajo një i drejt që është individuale, kushtë të se gjdo kush e vlerëson, do shta e mendon se mundet me një subjekt që vetë do të kryuë, tjetë protagonist më i mirë, më serios në skenë. Ajo që më ka bërë përshtypje është ndarja në paqe. Zakonisht nuk ndodh te partitë kjo. Po ka qenë ndarje në paqe, për shkak se edhe debati më rënda ka qenë paqe. Do më në debati edhe pa kënaqësi që janë manifestu në mënyrë... E prisnit kishit mos marveshje edhe më herët, deri ku kulmuan me këtë... Mos marveshje reale, edhe me zotin Arjani Togja, po edhe me mikun tem, kolegun Basri Bajrami, cilët vazhdoj të konsideroj si miku je, nuk ka qenë do një debat, do thuish, brenda subjektit politik, që duhet vine deri te ndarje e tyre. Po për çfarë nuk pajtoheshit, për shembull? Ndarja, ma shumë mos pajtimet kanë qenë rreth bashkëpunimit opozitar. Edhe Arjaniti, edhe Basri, u kanë pas një pozicion pak më ndryshe rreth bashkëpunimit opozitar. Ndërsa shumica e strukturave partijake, kryesia qendrore, kuvendi qendror, që më erdhi ka pas qendrime se bashkëpunimi opozitar duhet krijohet, duhet t'i japim një shans partive politike që veten e deklarojnë në opozitë dhe kanë qëllime opozitare në funksionimin e tyre. Edhe ne kemi menduar si shumicë se duhet t'i japim një hapësirë. Edhe jemi duke ecë rrugës, domethënë, të bashkëpunimit opozitar. Ato kanë menduar ndryshe se ndoshta vetë ne mundëna mirë qëndrojmë në skenën politike në Maqedoni, se vetë si Lëvizje Besa kemi një konsistent, kemi një qëndrëshmëri, që e ndaj mendimin e tyre se konsistenca e Lëvizjes Besa është aty, por ndahen anatë se mendoj se ajo që nga ato e thonë, edhe që e them unë edhe e thët shumica e kryesisë qëndrore, se neve na duhet bashkëpunimi opozitar, na duhet një front i bashkuar opozitar, na duhet një shpres, edhe një perspektivë, do të japim elektoratit shqiptar, domthonë që të vinë deri te një rezultat. Po kjo që po më intereson, derisa Besa tash bën këtë bashkimin opozitar me partitë e tjera, nga ana tjetër a nuk konsideroni se po humb fuqinë e vet si parti duke ikur një pjesë e mirë e mbështetësve, se realisht zoti Hoxha nuk është se është larguar i vetëm, pra pati ka shku edhe një pjesë e mbështetësve të Besës. A është këtë dopsi? Pa diskutim, më ndoj se në fillim e thash se me keqardhje them se pse u largun miqë tonë, shokët tonë, bashkëpartiakët tonë, e them edhe sot e them me keqardhje. Deri momentin e fundit kom besu se nuk dhe ndodhe kjo. Mirë po, fuqishët besoj edhe sot, se atë që është duke bo Lëvizja Besa rreth bashkëpunimit opozitar dhe krimit të frontit opozitar është një rrugë që duhet me ndjekë, edhe në njëre në këtë rrugë bashkëmendimtarët tanë që kanë mendime ndryshme duhet të respektojnë regullat e mbrendshme partijake. Për shkak se tash unë nuk mundem si individ të imponohem gjitha subjektit politik, ose një grup që mund mendone si une, edhe tash unë imponohem gjithë subjektit politik. Partit politike janë strukturat organizume me kryesi qendrore, me kuvende qendrore, edhe aty sheshohet edhe debatohet. Në fund të organet partijake vendosin. Ka mënyra vendimarje, merren vendime, edhe ne duhet t'i respektojmë ato vendime. Miqë tonë, edhe Arianiti, edhe Bastriu, nuk e respektuam, do më thonë, këtë procedur të mbrenqme partijake, shkak se Besa ka vendime në tyre, që ku kanë qenë pjesmarës edhe ato, fatkecish, fatmërsish edhe ato kanë marrë pjesë në ndërtimin e atyre politikave, por më një moment caktuar të vlerësuan se ato Besa duhet hapërone vetë skenën politike, nuk duhet bashkëpunone me subjekte tjera. Ne kishim qëndrime që më erë dhe shumica absolute, e the me përgjëtësit madhe, edhe kryesis qëndrore, shumica absolute, edhe kuvendin qëndrore, shumica absolute, e antarësis Lëvizjes Besa në vend,
janë pro kësaj politike që jemi duke ndjek. Nuk është në një politik që e ka ndjek kryetari i partisë ose e ka ndjek unë si deputet, është politik që shumica absolute me që po pe atribuoni kryesin edhe organet më të larta të besës. Po thoni që kryesia më e lartë e besës është pro bashkëpunimit me një ish zyrtar të BDI siç është zoti Mexhiti ose me alternativën e cila në fakt ka dalë si parti fraksioni besës dhe deri dje deri sa kishte kundërshti të mëdha edhe në fakt përmes mediave debat kështu me fjalë tash jeni bashk. Si ta shohim këtë tani si deri dje nuk bënit ose ishit kundërshtar dhe tash jeni bashk. Nëse ne rikthehemi mbas edhe gjithmonë merrena me të kalumen, do të vim tek ta konstatimet që ju i konstatoni edhe i parashtroni si pyetje. Unë nuk jam politikan që du të kthehem mbas edhe ti shoh konstatimet, po thjesht du të shoh i para. Ajo që është para, për mua janë gjithë subjektet politike, gjithë politikanët, po edhe për Lëvizjen Besa, kur them për mua identifikoj veten me Lëvizjen Besa, të gjithë ato të cilët dëshirojnë kontribuojnë që në skenën politike shqiptare të maqenit kje ndryshe. Jo me çdo kusht, nuk është kjo se me çdo kusht duhet ndodhë, jo. Prenda një gare, normale politike, ku gjithë këto protagonist që janë në skenën politike edhe janë në terenin opozitar, janë të mirë së ardhur që ti bashkohen, dhe vëdhëm, ti grupacioni që ta bëjmë ndryshimi politikë në skenën politike shqiptare. Për mua do të kishte qenë i papranueshëm ndonjë që ka probleme morale, ka probleme të natyrave ndryshme të cilat e bëjnë jo denjë tjetë në skenën politike në Maqedoni, dhe çdo person tjetër, çdo subjekt tjetër i cili ka qëllime të sinqerta, ka qëllime që në mënyrë transparente ato i plasojnë në skenën politike të na, janë misardhur që të kontribuojnë. Do të thonë edhe subjektet që i përmenden, unë i shef misardhura. Bashkëpunimi në këtë periudhë që e kemi me ato është i shkëlqyeshëm. Edhe jam i sigurt se do të vazhdojnë në mënyrë të shkëlqyeshme me zotit Kasami dhe zotit Gashi. Unë e shoj nga pozicioni tash, unë i njeh edhe zotin Kasami edhe zotin Gashi kur kemi qenë së bashku. Po çka nuk i lidh deri dje dhe çka i lidh tani? Edhe në atë kohë kur kemi qenë bashk, komunikimi i zotit Gashi dhe zotit Kasami ka qenë i shkëlqyeshëm. Po kush ka qenë problemi? Nëse bëjmë një retrospektiv të kohës, të shohim se kur s'ka pas deklarata e zotit Gashi edhe zotit Kasami njëri kundra tjetrit, edhe në periudha shumë të vështira, domethënë viteve kur u ndaj Lëvizja Besa në Besa. Po kjo le të kuptoj që dikush tjetër ka qenë problemi në Besë, që ka dashur. Me siguri se ka pas probleme të tjera, të natyrave të tjera, edhe prandaj për shkak se ka pas probleme dhe subjekte të tjera që kanë ndikuar në këtë përçarje, edhe mundësh të vinë deri te një bashkëpunim i ri, një bashkëpunim i ri, them i subjekteve, po edhe individeve që janë protagonist. Nëse ky problem i para 5 viteve, 6, do kështë qenë nërmi tyre di individeve, sot nuk dhe mund të vinte deri të bashkëpunimit të tyre. Po përshka këse... Dhe kush janë individeve tjera? Po ka faktor tjera që... A është zoti Zedi, zoti Arjanit Hoxha, Zekiria Ibrahimi, Bekim Sali, që dikur ishë një të bashkë? Emrena përveqet që gjithë njëri për tyre në momente caktuta ka kontribu në mënyrën e vetë sa ka mund. Sa ka pas potencial të kontribuane, por ka qenë rrethana që une si politikanë dhe zdume u këthi 5-6 vite mbas me u rikëthi me gjithë fajtorët e para 5-6 viteve që ne të bashkëpunojmë sot. Unë ajo që mi intereson është edhe si subjekt si Lëvizje Besa, se Zotë Rigashi, Zotë Zeqiria Ibrahimi dhe gjitha të që mbartës proceseve politike me në alternativës, kanë qëllime sinqerta, në mënyrë transparente, i shpalosin qëndrimet e veta, janë transparente dhe janë të interesu që këj bashkëpunim opozitar të funksionohet edhe kjo është rëndësishme. Çdo gjë tjetër i mbetet historisë, i mbetet kalumes edhe i mbetet do shta hulumtuzve të ri që t'i hulumtën këto fenomene edhe të vinë deri te fajtorët e ndryshet që kanë qenë para 5-6 vite. Ajo të ne si politikanë me u këthy me marrën me historisë. Kam se merën me histori, unë merën me sot me problemet e sotme, edhe me tarmen në nënkuptohet, nuk e nënshmëj, kur të kalume nuk e nënshmëj, gjithmonë jam i vëmendshëm. Me që le të koncentrojme atër tek tashmja dhe ardhmja, cili është synimi kryesor i opozitës bashkuar shqiptare. A është vetëm quarja e BDI-s në opozitë? Shive, është një nga, dhe më thonë ato, kur i përcakton prioritetet politike, kam atë për prioritetet.
Me siguri, shembull, nëse më pyet mua, po edhe lëvizja Mbesa nuk është prioritet numër 1 largimi i Bashkimit Demokratik për integrim nga pushteti. Po cili është prioriteti? Për shkak se nëse do kishim menduar se kjo është prioritet numër 1, atëherë ne vetëm do të mendonim se okay, largojmë disa politikan. Nuk them subjekt politik, kurse në subjekt politik ka njerëz të mirë dhe të këqij. Po largojmë disa politikan të korruptuar, të cilët skenën politike e shohim edhe ditëve dhe javëve të fundit, domethënë s'ka javë që nuk ka ndonjë aferë korruptive që lidhet me këtë subjekt politik dhe me individ saktu të saj. Edhe thjesht sjellim disa individ tjerë me do emra të tjerë subjekteve tjera që do ta vazhdojmë politikën e njëjtë. Ajo që është shumë e rëndësishme është që ne ta ndryshojmë klimën politike te shqiptarët në Maqedoni, po edhe te shoqëria ajo që është Republika e Maqedonisë Veriut. Nëse ne arrim të krijojmë, domethënë balanse të reja politike në skenën politike, jo një subjekt politik i cili dominon 20 vite, jo se dominon se shqiptarët kanë një dashuri të madhe ndaj këtij subjekti, po dominon me përgjithësi e them 10 vitet e fundit me duke keqpërdorur pushtetin, duke i keqpërdorur paratë e pistat të cilët i kanë nga pushteti, duke i keqpërdorur ciklet e ndryshme zgjedhore në mënyra të ndryshme. Edhe ka çdo njerëz që i ndjek skenën politike shqiptare në Maqedoni e di. Neve na duhet ekuilibra politik, na duhet një pozitë shqiptare dhe opozitë shqiptare. Nuk them sa parti do ketë, sa nuk do ketë. As nga pozicioni pozitës, as nga pozicioni opozitës, ku të kemi ekuilibra dhe balanse politike. Edhe ajo që nuk kemi nevojë ta zbulojmë edhe ujin e ngrohtë, atë që e kemi në botën perëndimore, vendet të zhvilluara, demokraci të përparueshme, kemi politika të balansueme, të ekuilibruara, edhe të pushtetit edhe të opozitës. Tutena Bashkimi Demokratik për Integrim me mënyrën e qeverisës vet, ose me mënyrën e keqpërdorimit të qeverisës vet, i ka prish këto balanse. Edhe ky prishja këtyre balanseve e ka kriju, është rezultat edhe i krijimit të shumë subjekteve politike të cilët në fillim, domethënë, nisën nga ana tjetër, duket më shumë sikur i bëjnë favor se sa dëm. Edhe konstatimi juaj mund të vlen, edhe konstatimi juaj vlen, po natë pakanaqësinë e përgjithshme që krijohet te politikanë, te intelektualë, te qytetarë rëndom shqiptarë maqioni, njerëzit kanë drejt të organizohen edhe të veprojnë politikisht. Do shta do njëherë qëllimi i mirë, zdo me thonë se i ka edhe rezultatet pozitive. Po, njerëzit kanë drejt të organizohen. Po them, kjo politikë me çdo kusht e këtij subjekti, BD-s mbetën qeverisje dhe ta vazhdonë politikën e vete, ka kriju këto probleme brenda opozitës edhe brenda shoqërisë shqiptare. Unë them, ne si subjekte politike, kjo opozitë tanishme, duhet këto balanse të rregullojnë. Këto ekuilibra politike të rregullojnë. Nëse ne arrim, krijojmë këto ekuilibra. Them që tash pa marr parasysh kush do jetë nesër pushtet, kush do jetë në opozitë, skena politike shqiptare do funksionojë në mënyrë më shëndetshme. Nuk do kemi subjekte politike që do ta mbajnë veten të fortë, me muskujt të fortë, edhe sa ata gjithmonë i fitojnë zgjedhjet, sa ata janë më të mençëm të dynjas. Jo, nuk është ashtu. Edhe ju e dini, edhe unë e din, edhe çdo shqiptar e din se si ata i fitojnë zgjedhjet, edhe prandaj duhet ndodhe ndryshim. E tash këtu vin prioriteti i dytë ndoshta, se ky subjekt shumë thellë ka hyrë në korrupsion, ky subjekt shumë thellë është në afera korruptive, ky subjekt e ka humbur rrugën në oborrin e vet. Thjesht vetëm me keqpërdor pushtetin për ta vazhduar qeverisjen e vete, edhe prandaj duhet ndryshon. Na duhet në skenën politike shqiptare një ndryshim, po jo vetëm ndryshim mekanik. Jo vetëm ndryshim mekanik, po ndryshim substancial, ndryshim strukturor, me cilën skena politike shqiptare do frimone më lidh, që hapi më hapësirë më të mëdha të rive, intelektualve të ri, potenciali të ri, cilit të futën skenën politike në një garë normal. Jo në një garë që paraprakisht a e din se do të humbe, se ka subjekti cili do t'i keqpërdore gjitha resurse shtetërore që të fitone. Edhe kuadrot e mira që i kemi prendanesht, largohen pikish nga kjo arsye. Pse do të duhet hyjë në garë, kur dikush do t'i keqpërdore gjitha resurset shtetërore në mënyrë pa ndershme, do të fitone. Edhe na kikin të rritë, që vesin a largë, na hikin edhe jashtë. Këta fenomene t'i ndryshojmë favor tonë, favor shqiptare, se ne, sensi subjekte politike, nuk duhet jemi interes në vete individuale, i jemi ose e do një individi tjetër, duhet jemi interesa njëre subjekti politik, që nuk them se tashmë ka interesa mdoja komtare, se gjithë partitë politike shqiptare e kanë interesin komtare në plan parë, po nëse ne mendojmë për interesin e përgjithshëm, atëherë mendojmë edhe për interesin shqiptar, mendojmë edhe për qytetarët të rëndom, edhe atë që për mua është shumë prioritet e rëndësishëm, krijimi i ekuilibrave normal, funksional në skenën politike në demokracinë parlamentare në Maqedoni. Prapë nuk po duket tash për tash e krijimi i një
si të themi, ekuilibri për cilin po flisni ju, sepse nga njëra anë kemi BDI-n, është edhe Aleanca që është në qeveri, po deri tash nuk është se Taravari ka folur ose ka dhënë sinjale për, ta themi, një listë për bashkët me BDI-n dhe të tjerat. Kemi zotin Hoxha që tash për tash është vetë, zotin Zedi që tash është për tash është vetë, dhe Frontin e Bashkuar opozitar. Prap, janë ndarë, nuk ka dy bloqe për cilat po flisni. Sa është e gatshëm bloku opozitar tash, për shembull, edhe pse ka pas sinjale nga zoti Mexhiti që e ka ftu Aleancën që të bashkohet, tash të bëhet një bashkim opozitar edhe më i madh, në zgjedhjet e ardhshme, Aleanca të ishte bashkë me ju. A është e mirë pritur? Demokracia parlamentare funksionon mbi bazën e pozitës dhe opozitës. Dhe subjektet politike me vendimet vetat, strukturave vete partijake, i zgjedhin rrugët e vetë. Dhe të kemi pas laramëni, edhe gjatë ti mandati parlamentar, laramëni nga pozita, partit politike kanë lëviz në opozit, nga opozita kanë lëviz pozit. A është normale një demokraci parlamentar? A është e lejushme, përsa është normale, është krecisht diçka tjetër. Unë e flasi për pozicionet politike që partit politike i mbajnë për moment. Unë nuk flasi për situata hipotetike. Atë janë situata hipotetike, nëse shembull Aleanca... Tumajat janë shumë përgjithë, unë po ju pyes konkretisht, jeni gatshëm ta mirë prisni Aleancën për Shqiptarët për një bashkëpunim? Unë e flasë konkretë, në mënyrë konkretë. Kemi parti pozitare dhe kemi parti opozitare. Unë e tërë kohën nga fillimi bisedoj për blok opozitar. Në asë një moment nuk flasë për pushtet. Unë nuk flasë për pushtet. Në më dhënë, unë të rëgjë se jam i interesu të ndryshoj pushtetit. Jam i interesu të ndryshoj pushtetin. Nuk flas për flasim për bashkëpunim opozitar. Ata që janë parti opozitare janë të mirëseardhura të jenë pjesë e këtij grupacioni. Ata që janë parti opozitar. Nuk mund të ketë bashkëpunim, jemi në opozitë, dhe bashkëpunim me partitë në pushtet. Ajo është bashkëpunim për një projekt ligj në parlament, për një çështje që është interesi për gjithë shoqëror, edhe ne në mënyrë çdo ditëshme kemi bashkëpunime të tilla në parlament, kur ne përkrajmë ndonjë propozim që është nga shumica, për shkak se e shohim se është interesi për gjithë. Tu s'ka problem. Po ne flasim tash edhe ju e parashtoni pyetjen edhe unë ju përgjigjem për parti politike. Partitë politike janë në pozitë ose në opozitë. Pasi janë në opozit, bisedojmë për subjekte opozitare. Nëse përmendim Mariani Toxhën, Arjani Toxha ishte në opozit televizia Besa. A i lëvizi, se kishte qëndrimet ndryshme nga shumica e strukturave partijake rrët bashkëpunimit opozitar. Nëse e ka këtë qëndrim, atëherë ai mënyrë është në kolizion me atë që ne jemi duke e bo me subjekte tjera opozitare. Diçka nuk shkon, ai u ndajt nga ne për shkak kësaj. Që ne, do me thonë, nuk ishte për bashkëpunimin në opozitar. A i thoshte që nuk mund të bashkëpunoj me zotin me qëtë në regu, është legjitime, është drejtë e ti, pa marë prasë, është drejtë, e respektojme ndimin e ti. Po ne, si shumic, si organe partijake Lëvizjes Besa, vlerë shumë se ne duhet bashkëpunim me zotin Izet Mexhitin dhe me subjektin e ti, për shkak se a i tash funksionon dhe pronë bi bazat e opozitarizmit. Kam pas pyetje nga mediumet të ndryshme, gjatë kohës kur zoti Mexhiti e zhvillon të bete e mrenda BDI-s. Edhe gjithmonë jom deklaru se nuk mund të flasë për bashkëpunim me zoti Mexhiti, dheri sa e vepron mrenda BDI-s. Për momenti që a i doli nga BDI-a, kryoj subjekt politikë, shumë legjitime, shumë legale, të bashkëpunësh me ta. Ne e vlerësojmë se duhet bashkëpunim, edhe ju them se nga kjo periudhë e bashkëpunimit me ta, punë janë duke shku mirë. Bashkëpunimi jonë është në nivel shkëllqyshët mund të në që është, edhe ishala vazhdo në drejtim. Gjdo gjë tjetër, qështjet hipotetike, nëse kjo ndodhë këshu, kjo ndodhë këshu, janë situate hipotetike, jo se ne si subjekte politike nuk bëjmë analiza, nuk i vlerësojmë, por ne me dojmë së vëprejmë mënyrë parimarë. Qka do ishte nga ne, qka do ndodhë të me ne, nëse ne të ashtemi, okej, zjedhe të ashtë me parlamentarët dhe bashkëpunim me BDI. Legjitime është ma parashtoni pyqen, pëse nuk bashkëpunoni me BDI-n? Njëtë si ma parashtoni pyqen me Aleancën, mund të parashtoni pyqen edhe me BDI-n. Ka qenë zoti Mexhiti që e kaftu nga një fojtore Aleancën? Ka qenë një ftesë, ka qenë një ftesë e sinqertë, ka qenë një ftesë e sinqertë, po është ftesë për që bashku opozitës. është ftesë për që bashku opozitës, nuk është ftesë për bashkëpunim, rini ju në pushtet, ne dorim në opozitë. Vazhdoni, qëndroni në këtë, eftoni Aleancën të i bashkohet opozitës.
çdo lider politik i blokut opozitar tërkohën e ka thënë se bashkëpunimi është në nivele opozitare. Edhe kjo është mendoj porosie e qartë se nëse dëshiron të qëndrosh pushtet, jeni pushtet. Nuk mund të jesh me një kam pushtet me një kam në opozit. Se tash ka një situatë shumë e pastër politike. Po, ka një tip acarimi të kështu debatit nga distanca, nuk e di kënë parë deklaratat e ish kryetarit Aleancës për Shqiptarët Sela nga Gostivari, domethënë po thoshte që Aleanca realisht ka qenë ajo që e ka ndihmu Besën të përparoj të hyjë në pushtet, pastaj ata u ndan vetëm nga nxjerrin ne nga qeveria që të futen vetë. Si komentoni gjitha këto? Atë që e thash edhe në fillim, nuk merrem me historinë edhe me të kalumen. E ka thënë para 2 ditësh. E di, e kam ndjek. Atë që mund ta vlerësoj nga ajo që ka thënë zoti Sela Gostivar në një tubim forumeve rinore atje, është se nuk e kuptoj pse ai hyn çështë të kalume. Kush ka faj, kush kishte drejt, kush ka faj. Edhe unë jam protagonist e atyre ngjarjeve, po nuk mendoj si zoti Sela. Kam një drejt, një vërtet tjetër, ndryshon nga ajo që e thot zoti Sela. Për mua nuk është e rëndësishme dhe s'dëshiroj të merrem me atë. Për shkak se ka qenë një temë që është absorbuar dhe është akumuluar ose është debatuar aq shumë bashkëpunimi opozitar, këndë është punë e kaluar. Çka ka ndodhur vitin 2016, çka ka ndodhur vitin 2017, çka ka ndodhur vitin 2018, 2020. Çdo parti politike ka të vërtetat e veta. Do dalim ne të lëvizim. Nëse nuk bëni ta thoni të vërtetën tuaj, kjo është interesant. Nëse pe kemi thënë sa herë, çdo pjesëmarrje, çdo debat që kemi qenë në atë kohë, e kemi thënë të vërtetën. Ka të vërteta për çdo cikël zgjedhor, ka të vërtetë. Edhe e vërteta e Besës është se ne jemi drejt zoti Sela është fajtor që opozita nuk është bashku. Zoti Sela thot diçka tjetër, nëse e pyet zoti Gashi do thot diçka tjetër ose protagonist tjerë që kanë qenë atko. Çdo kush ka një të vërtetë që donjëherë edhe mjegullojmë opinionin publik me të vërtetat tona. Dhe prandaj nuk e shoh të arsyeshme edhe të logjikshme me u kthy pas edhe me u marr me çështje të kalume. Nuk e di pse zoti Sela i don të merret me çështje të kalume. Vetë që të merren me etash. Pse zoti Sela hapën këtë moment këtë çështje? Për mua është diskutabile. Për mua është diskutabile për shkak se debatet tilla i shkojnë në favor vetëm BD-s. Pse? Vetëm BD-s i shkon. Për shkak se krijon debate edhe përçarje të reja, tenton të krijonë debate edhe përçarje të reja ndërmjet Aleancës, që për momentin është pjesë e qeverisjes, edhe grupi opozitar, këndej partive politike që janë në opozit me një vizion të qartë për funksionimin e vetë. Zoti Sela është mirë tregone për punën e vetë që është pjesë e qeverisë. Çka është duke bën qeveri, çka është duke u realizuar nga platforma e tij politike, si të janë raportet e tij me Bashkimin Demokratik për Integrim, për shkak se ka pas kundërshtar historik e ka pas BD-n dhe tash janë qeverisje së bashku. Edhe nuk dëgjum asgjë rreth këtij bashkëpunimi dhe bashkëqeverisje me BD-n. Shumë fjalë rreth historisë të kalumës për dënjë të vërtetë që është subjektive e tij në raport me Besën, në raport me subjektet tjerë. Janë çështje subjektive. Nuk është e vërtetë. Nëse vetë që them vetëm një moment i vitit 2020, ishte vetëm lëvizja Besa në atë kohë si subjekt politik, e cila publikisht doli me kryesinë qendrore edhe u deklaru se jemi për bashkëpunim opozitar. Mirëpo zoti Sela dol në një prest që organizoi në atë kohë në para mediume, po jo para gazetarëve, po në mënyrë me video, edhe u deklaru se do bëne bashkëpunim vetëm me alternativën në atë kohë. Edhe vazhdon. Se Besa dhe alternativa nuk pranonin që të uleshin bashkë në një tavolinë. S'është e vërtet, nuk është kurrë ka qenë e vërtet. Nuk është vërtet. Atëherë kështu është. Nuk është e vërtet, nuk është. Alianca ishte iniciatorja e bashkimit opozitar dhe dy partitë tjera që atëherë ishin goxha kundërshtare nuk pranoheshin të uleshin në tavolinë. Këtë situatë mund të ta konfirmon edhe Arjani Toxha, i cili ka qenë një nga protagonistët e bisedimeve. E vërtetë është vetëm lëvizja Besa në atë kohë u deklaru se është e interesuar dhe është e gatshme të shkonë në tresh. Bashkëpunimi opozitar i vitit 2020. Po. Është vetëm. Asnjë subjekt tjetër në atë kohë, as zotni Sela, partia e tij, as alternativa nuk u deklaruan në atë kohë. Flasim për vitin 2020 rreth kësaj çështje. Askush nuk u deklaru. Vetëm lëvizja Besa kishte qendrim nga kryesia qendrore, po ne si subjekt politik jemi të interesuar që të bashkëpunojmë si tresh, por do të thonë në momentin që ne dalim se jemi të interesuar, kemi qendrim se po jemi të gatshëm të bashkëpunojmë, nuk bisedohet më për tulmen tavolinë të përbashkët. Nuk bëhet fjalë. Kemi qenë gatshët në atë kohë, bisedojmë, tulen atë, merren avesh. Dy parti politike në atë kohë, që kryesisht protagonist ishte Aleanca dhe zoti Sela, dolën video pres, e dhanë pozicionet e veta edhe e vazhdojnë rrugën e vetë.
Andaj nuk dëshiroj të kthehem ato se të vërteta që janë ndryshme. Gjithë ne japim do të vërteta tona që na pëlqen neve për shkak. Po nuk e kuptoj logjikën e të kthimit pas. Ajo logjik nuk është interes as i Zotit Cela për moment. Vetëm nëse ai dëshiron ta mshehe atë pjesën e qeverisës vete që e ka së bashku, domethënë me BD-n për këtë periudhë dhe merret me tema të tjera, ose ndoshta Zoti Cela ka çështjen e nuk arriti domethënë si një lider opozitar, një parti opozitare, ta fitonë BD-n dhe të vinë në qeverisë, që është një vërtet. Ajo është ne gjithë kemi dështuar që jemi pjesë e këtyre viteve të bashkëpunimit opozitar. Gjithë që kemi qenë protagonist kësaj, kemi faj. Askush nuk mund të mohon nga faj. Edhe unë kam faj, pse këta 5-6 vitet e fundit opozita shqiptare nuk arriti të bashkëpunonin, nuk arriti të unifikohen, të realizonë qëllimin e vet. Edhe unë mbaj përgjegjësi, gjithë mbajmë përgjegjësi. Po Zoti Cela mban shumë më shumë përgjegjësi se ka qenë kryetar partie, ka qenë protagonist, edhe ka mund të më shumë të bënë në këtë drejtim. Pse nuk ka? Po prap duhet përgjegjë të japë ai, nuk mund t'i japim ne. Po të merrna me të kaluën e kush ka pas faj, kush ka pas faj. Është temë e zaurume, është temë e kalume, të kalume, është temë që s'ka interes të bisedojmë, është thjesht vetëm mund të shkonë për shtatë i BDI-s që ne të merrna me tema të tilla, ndërsa ato ta vazhdojnë avazin e vet edhe më më tutje. Edhe një gjë më intereson në raport me partitë përpara se të kalojmë te ndryshimet kushtetuese, marrëdhënia tuaja me LSDM-n ose me VMRO-DPMN-n si blok opozitar po ju pyes, ndjeni afërsi ose bashkëndim më të madh me VMRO-DPMN-n? Është një komunikim normal si parti opozitare, ne jemi opozit, edhe ata janë opozit parlament, edhe jemi parti parlament, edhe është normal ndjesh një afërsi edhe një komunikim me subjektet opozitare. Me LSDM-n komunikimi është si pjesë e pushtetit, siç mund të kemi raportash, nuk kuptohet raporti ndryshon në raport me BD-n, se bëhet fjalë për parti politike shqiptare, nuk mund të them se është i njëjtë si me SDSM-n, si me BD-n, por në esenc me VMRO-n bashkëpunimi është korrekt. Bashkëpunimi është brenda parlamentit, çdo kush shef platformën e vet, programin e vet, ata shohin punën e vet brenda aktivitetit parlamentar dhe jashtë. Ne kemi agjendën tonë brenda parlamentit edhe jashtë. Ajo që neve na prek moment si parti opozitare, bashkëpunimi është korrekt me VMRO-n. Çdo aspekt është korrekt. S'kemi pas ndonjë problem të brendshëm. Politikat e tyre të jashtme që ato i promovojnë, me siguri se kemi edhe ne vërejtjen dhe politikave tyre, që ato i promovojnë, deklarata të ndryshme që ata i japin opinion, edhe unë kam personalisht vërejtje ka edhe subjekti politik, po tash ato janë çështje të tyre, ato merren, ne thjesht ne bëjmë gardë në skenën politike. Nuk merrem me deklaratën e ndonjëni që ai mund ta japë në moment. Për mua është shumë e rëndësishme çka subjekti politik përfaqëson atë moment. Zyrtarisht çka ato përfaqëjnë skenën politike. Tash edhe tena mund të ketë deklarata, edhe temat ndryshme që ato nuk i pëlqejnë. Por ne kemi bë, individët tonë nga subjektet tona politike i kanë bërë atë çështje. Edhe ato i bëjnë. Për mua është shumë e rëndësishme VMRO-ja si subjekt politik çka përfaqëson zyrtarisht. Jo ndonjë individ, një deputet ose ndonjë zyrtar i tyre ka thënë ndonjë takim me qytetarët atje që ka edhe fushat brenda atyre deklarata. Por mua më intereson zyrtarisht çfarë pozicioni mbajnë ato. Sa i përket bashkëpunimit në parlament, u them se është korrekt. Po, parlament, po edhe këtu do të lidhesha. Me këtë VMRO që shihni sot, me këtë imazh të VMRO-s, është partneri mirë për sipas jush për qeverinë e ardhshme, nëse edhe ju fitoni zgjedhjet. Nuk jemi ne ato që i zgjedhim qeverit. Qeverit i zgjedhin qytetarët. Partneri mirë. Nëse qytetarët tash qytetarët Maqedonisë, Maqedonas, shqiptar, turq, gjithë tjerët. Ato vendosin kush nesër do jetë fitimtar, kush krijon qeveri. Nuk kemi ne ato që mund të përcaktojmë edhe ne të zgjedhim. Politik nuk je për dashuri, me subjekte politike nuk bashkëpunon për dashuri, bashkëpunon për shkak se e shef interesin e përbashkët në tema të caktuara që të funksionosh. Puna me VMRO-n, LSDM-n në këtë kontekst është. Domethënë çdo bashkëpunim lidhet me pikat e përbashkëta programore dhe me atë që mund të realizohet. Nëse VMRO-ja nesër hipotetikisht flasim, për shkak se nuk dëshiroj të flas situata hipotetike, është fitimtare në Tepala Maqedonase, nëse ne jemi fitimtar Tepala Shqiptare, nuk shoh kur gjë të keqe të bashkëpunohet me një VMRO, i cili i ka ato pika programore të cilët përputhen me ne. Nuk diskutohet çështjet e intervimeve europiane, nuk mund të diskutohet marrëdhënien ndëretnike brenda shoqërisë. Gjithë ajo që ne, domethënë, si shqiptar, si parti politike shqiptare, i kemi ose vija të kuqe nga të cilët nuk mund të lëvizim. Po pranimin e masës presë, po këto i keni vija të kuqe? Musa e shof, VMRO-ja zyrtarisht kur nuk është deklaru
se e pranon marveshin e presës, po ata çdo ditë e zbatojnë marveshin e presës. Si e zbatojnë? Çdo ditë parlament marveshin e presës zbatojnë. Dyshimet kushtetuese si rezultati marveshin e presës janë pjesë e institucioneve, pjesë e legislacionit, edhe ata çdo ditë funksionojnë brenda këtyre institucioneve. Nëse ata veprojnë brenda këtyre funksionave, nën kupton se ato heshturazie kanë pranu diçka tjetër. Po, e drejtë e tyre deklarojnë, publika do ta thonë, publika nuk do ta thonë, ato politikisht e vlerësojnë çështjet, nuk është puna e jashtë. Sot e zyrtarisht kuvendi fillon punën, gjëja më e rëndësishme që ka përpara, ndryshimet kushtetuese, përfutjen e bullgarëve dhe etnive të tjera. Do të arrihet apo jo kjo me ato që ju shihni në kuvend, si deputet? Po, tash nën kuptohet, nuk jam deputet, duke qenë brenda, jemi në komunikim përditshëm me kolegët tonë, pa marrë parasysh ato raportet politike që i kemi me subjekte politike, pozitare, opozitare, për e në aspekte njërzorë, është një komunikim njërzorë që ne gjithë e kemi mrenda, si me deputet shqiptarë, si me deputet Macedonas, Turqë, dhe në është një komunikim që e kemi, në kuptot, i kemi ato percepcionet tona mrenda asaj se qka ndodhë dhe qka mund pritët, nga jo që e shon nga klima e përgjithshme, dhe dhe në ku vend, nuk presë se do të kje ndryshime kushtetuese gjatë ti mandati parlamentar, dhe dhe partia opozitare dhe më roqartë është deklaru disa ere se thjesht është interesu me të bisedone vetëm për zgjedhjet e arshme dhe jo për ndryshimet kushtetuese. Është drejtë e tyre, ato e kanë vlerësu në atë mënyrë këtë. Aje që une mund them, e them se qeveria, qëfar kalkulime është bërë i qeveria me ndryshimet kushtetuese. Për shkak se në njëre, mënyrë automatike bartët përgjecia të opozita, se opozita është blokuse. Edhe është anti-evropiane, si pas partive që janë në qeverisje. Nërsa qeverisja është shumë evropiane, edhe ato janë shumë të interesuar që ki proces të eci. Bëjmë një retrospektiv situatës. Këta era pak në basë. Pse qeveria, gati më stem një vit, afer një vit, nuk i ka sjellë propozimet për ndryshime kushtetuese në parlament. Pse s'kanë arta ndryshime kushtetuese, gati se një vit, 10 muaj mund temi. Ka mund para 10 muajve. Kalkulime politike. Si që bënë vëmëro dhe përmeneja kalkulime politike me pozicionet e veta, njit edhe LSDM, BDI, ta shëshpjesa sa edhe Alianca, bëjnë kalkulime politike. Si pas meje, që janë një protagonistin brendshme të parlamentit, blerje kohë është. Duke e ditur se nuk da arinë kjenë shumicë parlamentare, 80 deputet, për t'i kalu ndryshimit kushtetuese, propozimin e kanë vënu. Me mujtë të tëra, vëno është e propozimin. Njëre nuk silësht në parlament. Pas taj, u imaginu një farë grupi pune në Ministrinë e Drejtësisë, i cili 3 mujtë ditë ka bisedurat regulore, se të kusht dhe jetë kryetarë dhe në kryetarë, edhe 5 minuta kanë diskutu për amendamentet të cilët duesht e dvinë në parlament. 3 mujtë diskutu kusht dhe jetë kryetarë në kryetarë, regulore e grupit punës, 5 minuta është diskutu për amendamentet që realisht duhet të vinë në ajo që interesojnë shumë tani. Kjo është e parë, Leoni të asjaru i pozicionin dherin fund. Kjo është në më thënë e parë. Pastaj, vënohet nga grupi punës, puna vënohet shumë djatë në qeveri, nga qeveria me një vënes tja zakonsh me vinë. Qka bënë? Blerje kohë, edhe për ta shty mandati shtyjet dherin fund. Nëse qeveria kalkulon këshu, qëfar agende evropiane fletë? Kjo është agjente evropiane për të vrejtë. A mund qeveriat logaritë në votët tuaj si deputet për ndryshimet kushtetuese? Nuk ka mund të logaritë, për shkak se une si deputet, që më herët jam deklaru, publikisht e kam thënë, është një politikë në kontinuitet që Lëvizja Besa e ka majtë që nga marveshje e Prespas, edhe ndryshimeve kushtetuese që ishin rezultati marveshje e Prespas, se pjesë e ndryshimeve kushtetuese duhet jetë edhe qështje e cenzusit, 20%, të cilë është në Gjushqipe dhe të zavendësohet pasër me Gjushqipe. Amendamenti 5. Jam deklaru, dhe më thonë, në kontinuitet, kam insistu si deputet. I qëndroni deklarate tuaj? Pa diskutim. E kushtëzoni votën tuaj për ndryshimet kushtetuese? Nuk them se e kushtëzoj, është diqka, si do një qunje ju, është qëshin ju ja. Jo, ju vendosin një emër, ju lutem. Nëse nuk është kusht, qëfar është? Ama jam deklaru rrëth kësaj qëshje paramediumi tuaj, nuk e kom ndryshu qëndrimin të. Po, dhe unë e kam deklarata. Nuk e kom ndryshu qëndrimin të. Një tosh, nuk do të... Deklarata thot, po e citoj, jo, nuk do të votoj për ndryshimet kushtetuese, pasi që propozimi ju në përheqje 20% nuk o bë. I qëndroj asaj, as një ndryshim, as pika së presje, i qëndroj asaj. E kushtëzoni apo jo? Unë i qëndroj asaj që ka kanë thënë aty. Fjalla kuzim është fjallë
sikur unë e kuzoj Dënjanin e ndalin diçka. Jo, jo, se ndalin. Nëse do të futesh 20% e heqa 20% shit, ju do të votoni pro. 20% shit, për opinionin publik duhet sqarohet. Nuk është pjesë e debatit në parlament. Pse nuk është? Për shkak se nuk ka ardhur si propozim nga qeveria. Aty tash keq përdorin edhe BDI-a, edhe Alianca, bisedojnë tërë kohën për 20%, mi për në esenc, propozimi që neve në ka ardhë nga qeveria në parlament nuk e ka 20%, që nuk prekët amendamenti 5. Si sjarim për opinionin publik, ne në parlament diskutojmë dhe debatojmë, edhe vendosim vetëm për propozimi që ka ardhë nga propozusin, nga qeveria. Ne nuk mund dalim jashtë asaj, ne nuk mund dalim. Edhe në rastin konkret, BDI dhe Alianca nuk në kanë sjell propozim parlament për 20%. Dhe si këtu rrëtësaj, keq përdurët situatës. Pozicioni im nuk ndryshon nga ju në deklaratë. Do të votohej, ju nuk do të votoni pro, do të abstenoni, apo do të votoni kundër? Deri sa nuk ka 20%, nuk votoj për ndryshimet kushtetuese. Nuk votoni në kuptimin abstenoni, apo nuk do t'jeni fare prezent sallë? Po të shoj çështje momenti, por nuk do të përkraj propozimi i cili nuk përmban 20%. A është ky çështja do jem sallë, do jem jashtë çështje? A është ky vetëm qendrimi juaj si deputet, si emër? Është subjekt politik, është subjekt politik. Subjekt politik apo i gjithë grupit opozitar, opozitë bashkë? Flasi për lëvizjen Besa. Për lëvizjen Besa. Flasi për lëvizjen në kontinuitet nga marrveshja e Prespës, edhe ju e përmendët, domethënë nga marrveshja e Prespës edhe në atë kohë kemi insistu deri më së minutat e fundit, deri sekondat e fundit, edhe në atë kohë, domethënë në konsultime në me faktorin ndërkombëtar, me gjithë faktorët e involvut në atë kohë, bëm një kompromis që domethënë në atë moment u tërhoqëm nga mos votimi do ose votimi i 20%-shit për shkak rrethanave të kohës, e tash nëse ndodhi një herë që tërhiqem, nuk do të rikthehem për herë. Domethënë një herë u tërhoqëm. Edhe në atë kohë kishte vetëm u tërhoqët edhe për idenë për graf për etninë në nuk kemi ek, ka është diçka njoftime u harru. Është nuk është harru, është çështje që një marrëveshje që e patëm me LSD, ama nuk u respektuan, asnjë kur gjë nuk u respektuan. Domthonë çdo gjë që ishte marrëveshje, ajo u minu nga ana tjetër. Nuk them se nuk u respektuan, u minu, një farë mënyre, u minu në gjitha mënyrat. Edhe jo rastësisht domethënë u ndërprer një bashkëpunimi jon me këtë subjekt politik. Është një nga këto arsye që edhe u ndërprej bashkëpunim. Dakor. Nëse nuk votohen ndryshimet kushtetuese, nuk e di a është përcaktuar një afat, sepse kryetari i kuvendit ka thënë deri sa të arrihet numri nuk do e thras seancën se çka e tillë, do të thënë pasi të jenë të sigurt që i kanë votat do të hidhej në votim. Çfarë e pret vendi nëse kjo ndodh së shpejti? Kërkoni zgjedhje të parakoshme parlamentare si BES, do të qëndroni të merreni me çështjen e 20%-shit duke i pritur zgjedhjet e rregullta? Shvet, se bëjmë një analizë skenës politike. Qartë shifët se nuk ka të 10 deputet për të kalu në shqipë. Kryeministri thot, Kryeministri thot me mujtë tëra, aj bleko. Unë e kuptoj politikisht për shkak se do në të shtyne mandatin e vetë, e shtyne mandatin e vetë, djerim fund. Para 3 ditë është tha, po e citoj, në fund nuk do të mungoj asë një deputet për ndryshimet. Si ta interpretojmë këtë deklaratë? Sa deklarata ka Kryeministrit kësa? Kjo është e fundit. E fundit, ama sa ka këshu? Nëse e marim një disa mujt e fundit, mund kjetë me djetra deklaratat kryeministit kësaj në tyre. Atër s'ka e bënd besoja i. E kuptoni që vazhdimisht për shtetit thot që ne jemi duke fol me deputet të opozitës, që ka sinjale dhe mesaje që deputet saktuar të vëmëro dhe pëmënes edhe mund të ndryshojnë mendje. Nuk kom pa, dhe një, ju tham, edhe filim kërë njësa bisedën, jam deputet mërenda, komunikimin e kemi edhe politike dhe shumë mitësor, me gjithë, pa marrë parasysh partit politike ose në aspekt etnik, do me dojnë gjithë komunikimin e kemi korekt aty më renda, nuk shofë sinjale tila. Vetëm kryeministri ishe. Unë e deklaratat e kryeministrit edhe zyrtarve qeveritari kuptoj vetëm drejtim të asaj blerjes kohës, se që ka shpres, ka një farë shprese të rejshme, për ta blejt kohën, për ta shty mandatin deri në fund, mos me pas zjedhe paragosh. Po e shtyn gjatë muaj kanë betë. Po që të ishtin, në më nëmës që t'i hike zjedheve të parakoshme, në më nëmës me pas zjedhe të parakoshme, disi vetëm se e shtin, me shpresa të rejshme ndaj qytetarve. Po unë e them se, ajo që dëshërëj them, bëhet fjalë për agjendë evropiane kur manipulon me opinionin publik? Nuk bëhet fjalë për agjendë evropiane. Shkak se qeveria për moment është duke manipulu me opinionin publik se ka një farë shprese për ndryshim.
Unë si deputet flas, nuk flas ta si subjekt politik, se unë jam prezent në parlament, nuk shof indicie, sinjale të tila që do të ndodhe do një ndryshim brenda... Po është keq po mos ndodhen si pas jush? Është keq për vendin? Është keq mirë, është tem tjetër. Është keq që po të mos votojë ndryshimet kushtetuese, e vlerësoni keq apo jo? Shifet, puna e ndryshimeve kushtetuese është punë që qeveria mori obligim, ndaj sipas marrëveshjes që e ka tash korniza evropiane, marrëveshja me fqinjin ton lindor, është një çështje. Ne shqiptarët këtu kemi mendim pak më ndryshëm, maqedonasit duhet pranojmë se shojnë shumë ndryshe se ne. Këtë çështjen e inkorporimit të komunitetit bullgar në kushtetutë te pala Maqedonë, kjo shihet shumë ndryshe. Edhe nuk bëhet fjalë për ekuilibra, për balanse, dikush pak më shumë, dikush pak më pak. Ne jemi gjithë aktorë skenë politike dhe vërim se çfarë bindje, çfarë opinion. Nuk është problem futja bullgare. Ato që shihet shojmë pak më ndryshe. Ne e shojmë pak më ndryshe. Thjesht ne e shojmë pak më ndryshe. Edhe ne jemi deklaruar si subjekt politik, nuk kemi problem me inkorporimin e bullgarëve në kushtetutë. Nuk kemi problem. Po shtaj ne e themi do njerë, përshka këse nuk, ndoshta nuk e ndjejmë këtë problemat shumë, pala tjetër e ndjejmë ma shumë, edhe në nënkuptohet sa ta janë ma shumë t'i vëllduce, ne sens kontestohen edhe qështje që kanë bindë me identitetin e tyre. A është ma mirë, me sigur gjithë ne prioritet, pakten ke partit politike shqiptare, agenda evropiane, integrimi i shpejt në Unionin Evropian, është diçka që është shumë. Po, a problemi e ndryshimet kushtetu sepse ne s'kemi ecë në agendën evropiane deri tash? Problemi janë ndryshimet kushtetuese që ne kemi korrupsion të skajshëm, aferat për diqme zyrtarve qeveritar. Ata shë ndryshimet kushtetuese janë probleme me klinikën onkologjisë, ata e kanë fajnë të klinikën onkologjisë, të Soravia, të vetura e zavendës krye ministrit, të afera, rasti non grata kryetarit të komunës strugët. Ndryshimet kushtetuese i kanë këto fajë? Jo, nuk i kanë ndryshimet kushtetuese. I ka fajë qeveria me politikat e veta korruptive, me politika që i ka hub rrugën në oborin e vetë, me politika që nuk jep kur farë shpresë e këtyre qytetarve se diçka mund ndryshone, dhe me politikat me cilën dëshiron me çdo kusht të shtynë mandatin në fund për çka, për interesa individuale grupore dhe të vazhdojnë avazin e vjetër me krimin dhe me korrupcion. Këto jënë pengesa në rrugtimin evropian. Ndryshimet kushtetuese me një klim politike ndryshme, me një qeverisje të pa korruptu, me një qeverisje që di jape shpres qytetarve të vendit, nuk dhe ishin problem që shpit të realizohen edhe të ecet për parë. E me një qeverisje eventuale vëmëro dhe përmëne që do të përbënd të shumica në parlament, këto ndryshime duken paritshme pastaj? O shqeshe që duhet va parashtoni pyqe natyra, por ato, unë sa e di, ato kanë pas deklarime të natyrës se nuk kemi problem me inkorporimin e komunitetit bullgar në kushtetutë. Edhe opozita Maqedonës ka pas deklarim të tillë, por ato i frigohen, ose drejt e pa drejt, ato ashtu e vlerësojnë se do ketë kushtime të reja në procesin e mërtutjeshëm. Është vlerësimi tyre, është parti opozitare, kam vlerësuar në këtë mënyrë, ndoshta e vlerësojnë, unë e them dhe njëre, është e në momentum i keq, në vitin e fundit mandatit, në vitin e fundit, kur jemi vitin e 4, tash kemi jemi tash, dhe qështje muaj që është kësaj qeverisje, mandatit të regullë, që nuk flasim më për zjedet para koshme, edhe partit politike marrën të hynë në kompromise të ndryshme. Në janë matë për e thana që duhet me i marë parasysh, po ajo që muaj e më interesonë si politikan, është fakt se rukëtimi evropian është diçka i pa diskutushe. Por, unë nuk dëshiroj të bije në ndikimin agendës qeveris që politikat e dështumet vetave, në gjdo segment tjetës shoqërore, gjdo gjotë të ndërlidhe me ndryshimet kushtetuese dhe me se ata që jenë kam për Evropë. Një politik e korruptume dhe kriminalizut, kur nuk mund tjetë politik evropian? Është politik që djetë ku e ka vendit, në institucionet ndëshkimore dhe jo në politikat e koltuqeve qeveritare që tishtë keq përdorin ato fonde publike, fonde shtetore që janë para qytetarve tanë, ata çdo ditë janë duke keq përdorë. Duhet apo jo të kemi zgjedhje të parakoshme, si pas jush? Duhet apo jo të kemi zgjedhje të parakoshme, si pas besës? Shqive, kemi vitin e fundit, ne si subjekt kemi deklaru disaherë se jemi pro zgjedhjeve të parakoshme, për shkak se do i këshim përshpejtu këta procese, nëse do të këshim pas zgjedhje para 6-7 muajve, unë jam i sigur që sot do të këshim pas edhe ndryshimet kushtetuese. Ashtu? Po.
Jam i sigurt se ku e bazoni këtë. Për shkak se shive çdo qeverisje. Jemi realist. Anketat përgjithsisht tregojnë që VMRO DPMN-ja do të kishte më shumë deputet, sidomos kryes, pra do të ishte mandatar. O sekret publik. Po, une e si do të arrijësh ndryshimin kushtetues me një VMRO në qeveri? Sipas jus. Kur nuk ka thënë VMRO-ja se nuk do të bënë ndryshimin kushtetues. Unë nuk di do një tashi, nuk di apo bën kohë edhe VMRO-ja. Se tash bisedojmë për politika një subjekti tjetër, politik të flasunë për subjekte tjera politike. Jo, sepse me këtë politika të percepcionet lidhen edhe shqiptarët. Flas nga ajo që e shohim brenda parlamentit edhe ata zyrtarisht që deklarojnë. Nuk janë deklaru kur ata se nuk do t'i bëjnë ndryshimet kushtetuese. Kishte deklarim të tyre se janë gatshë t'i bëjnë ndryshimet kushtetuese për t'i në fuqi në momentin që vendi do veç do afrohet, do afrohet më. Do kanë dhënë shumë sinjale se ata ndryshimet kushtetuese do t'i bëjnë. Nuk kanë probleme me inkorporimin e Komitetit Bullgar kushtetut. Ka pas më tepër deklarime nga ana e tyre, e tash të besojnë agjenda treshme të shumicës parlamentare që për ta mshef krimin dhe korrupsionin e vet, nuk mund besoj. Unë e besoj në politika transparente, në politika që pozicione zyrtare që parashtohen. Ato deri tash janë deklaruar siç janë deklaruar, ajo është pozicioni i tyre. Ne si subjekte politike gjithmonë jemi deklaruar dhe deklarona. S'ka kompromis për rrugën evropiane të vendit, s'mund të ketë kompromis. Janë çështje që besoj se çdo subjekt politik shqiptar përveç BDI-s e cila me rrugën e vetë brenda qeverisjes me korrupsionin dhe me aferat e fundit, është politikë anti-evropiane. Një politikë e tillë është anti-evropiane. Jo vetëm e BDI-s, po gjithë qeverisë, për shkak se është pjesë e qeverisë. Ajo është politikë anti-evropiane. Nuk është politikë anti-evropiane të luftosh për qendrimet tuaja dhe pozicionet tuaja. Është normale, është demokratike. Politikë anti-evropiane është politika qeveritare e cila çdo ditë ka afera korruptive. A ka mjaft ma shumë se sa kjo rasti me klinikën e onkologjisë. A duhet diçka pak më tepër se kjo? Mbyllim emisionin. Si e shihni këtë dhe çka si deputet mund ndërmerrni? Është përfolur ngritja e komisionit, nëse zgaboj mund të bëhet komision anketues në kuvent për këtë çështje. Mund të bëhet ose do të nxisni, do të inicioni diçka rreth kësaj si deputet? Personalisht është e jap qëndrimin tem subjekti politiku deklaru, dhe më dhënë ishte dhe kryetari i partisi cili doli në presë dhe i tregoj qëndrime tonë, edhe të e në qëndrime partijake. Edhe ajo që është qëndrim për edhe personalisht si deputet, ajo që ka ndodhë në onkologi është krim, e nuk është diçka që ka ndodhë me një qasë saktur. Nga informacione që kemi, do thonë distancohëm nëse diçka, nga informacione që i marim nga mediumet, ose ne i dim diçka është e pavërtet. Dhe prandaj, ajo që edhe pse nuk besoj të institucionit, se si mund besoj të institucionit cili është pjesë e krimit dhe korupcionit, edhe unë tash të besoj se ajë do të zbardhe situatë. Po prapë them... Nuk besoni në epilog të këti rasti, po thoni? Kam dyshimet e mija, se përshkak se është problem, ajë që është në krim dhe në korupcion, edhe ajë tash do të kontrolone atë zinxhiri i krimit dhe korrupsionit nuk lidhet me një individ edhe me një institucion. Është shumë më thellë. Se nëse do të qeni izoluar në një institucion caktuar, në një individ, shumë lehtë gjitha institucionet që duhet ta ndjekin krimin me kohë kishin pasur punë me këtë. Pa ai zinxhiri është shumë më i zgjerrut, edhe tash institucionet që realisht duhet ta ndjekin këtë situatë. Ti marrin masat e dhura janë vetë të involvuar. Individ caktuar me siguri janë të involvuar në këto procese dhe aty lidhen duart edhe procesi nuk ecet. Duhet besoj se institucionet diçka do të bëjnë këtë drejtim që të marrim ato informacionet e para. Unë nuk mund të qëta si deputet në onkologi të marrë të kontrolloj dokumentacionet edhe gjëra. Por, brenda parlamentit, nëse ka vlerësojmë subjektet politike se duhet formohet një komision anketus, edhe ta shqyrtojmë situatën. Nëse, jo ta shqyrtojmë, për ta zbardhim një situatë një dëvërtet që është e dhimshme. E dhimshme, o të mendojsh se është janë vjedh bardhnat ndaj pacientëve në një stat edhe në smundjet më të rënda që një njeri mund t'i ketë. Është diçka që mendje shëndoshe dhe nuk mund t'a mendone, por prap lej një hapsir, se mund kemi ndoshtë edhe njëra dhe informacione që mboshta mësë janë shumë dëvërteta dherin fund, ose i gjysëm dëvërteta, që të pak të në të kemi një raport se qka ka ndodhë mrenda nga institucionet përkatëse, kur ta shojmë nëse ajo nuk mjafton, atëre me siguri brenda parlamentit, gjitha i presioni politikë shfridzohet, që gjitha to që janë pjesëmarës në këtë situatë, mësë metën pandëshkut. Shkak se problemi i sistemi tonë është pikrish pandëshkushmëria e bazëve të funksionëve politikë, kur i keqë përdorin pozitat e veta. Edhe kjo nuk është rasti i parë pas i fundit, po është vetëm shumë tragjiko, shumë
shumë i rëndë duke pas parasysh se me çfarë qytetarësh, me çfarë pacientësh është bërë këtë përdorim. Është minuta e fundit e emisionit dhe do doja të pyesja për rrugtimin tuaj politik. Do të vazhdoni të qëndroni mbesë, do të doni që të ishit prapë deputet edhe si keni marrëdhëniet me zotin Kasami? Pa diskutim që vazhdojmë besa, jo nuk është temë, as që ka qenë do njërë temë. Ndoshta edhe mund të rrhiqeni, ndoshta do i herë... Aja të rrhiqen nga politika, është normale më një statë caktut politik, të rrhiqen nga ndoshta nga tjesh bartës i funksionave politiket larta, po tjesh pjesë e subjektit, ajo nuk parë që të nëmën, kur s'ka qenë dilema të une që... Do do një të ishit e një mandat tjetër deputeti? Nuk është që është punë dëshirash, besoj une me... Si deputet 7 vite dhe si politikan, si aktivist do të aqyë që mrenda strukturave partijake, kam dhe në kontributin tim, jam mundu me gjithat potencialin tim, qka kam, të kontribuaj edhe për Levizjen Besa, pa edhe për qytetarët, për shëqin për njësi, që është lista, që është tjera, nuk është tem, nuk është moment, nuk është kohë që duhet me i bisedu. Kur të vine koha, vlerësohën, bëhen analiza, si pas analizave, vlerësimeve, pa diskutim me kryetarën e partisë. Raportet kanë qenë përre shumë korekte, nuk them korekte për edhe mitësore, janë te për mitësore që debatojmë në njërë shumë tapët, ajo që mund tem për zotrin Kasami, ose dalon shumë nga kryetarë partive tjera politike, përshkak se dalon edhe Lëvizja Besa, përshkak pikrish përshkak Bilal Kasamit, përshkak se në Lëvizjen Besa nuk ka kryetarë partije i cili i merë vendime. Kryetari Bilal Kasami vendimit përrejnë me bashkëpunëtorëve dhe në përstruktura. Nuk ka rast që ka marrë do një vendim të rëndësishëm i cili ka qenë pa konsultime dhe pa vendimari në për organet partijake. Edhe kjo e dalon edhe Bilal Kasamin, edhe Lëvizjen Besa shumë nga subjekte të tjera politike. Zotë Zendeli, faleminderit shumë për kohën që ndatë dhe juroj punë në kuvend. Faleminderit për ftesën, ishte kënaqësi të debatojmë sot me ju. Gjithashtu. Si ku e së nderuar, ishim me deputetin e Lëvizjes Besa, Fadil Zendeli, njëherit edhe antari kryesisë qëndrore të Lëvizjes Besa. Faleminderit për momentin e juve.